Përshëndetje të nderuar shikues, sot Mitrovica është epiqendra e emocioneve të mëdha në Minatori. Gjithçka është gati për betejën e tretë gjysmëfinale të play-offit. Trepça përballë Sigal Prishtinës. Seria e barabartë në të dyja çiftet gjysmëfinale. Shohim Trepça, Michael Green, Drilon Ailizi, Michael Mayer, Serion Kastrati e Dekele Koton. E në anën tjetër, Prishtina do të nisë duelin me Jordan Davis, Rashid Mahalbashi, Daniel Lekndreaj, Muhamed Ali Anjeva e Olin Carter. Minatorit shohim, aksioni i parë është i mysafirëve. Tani kjo gjuajtje i saktë është Carter. Edhe njëherë Jordan Davis, tentimi i saktë është Jordan Davis. Olin Carter nga këndi, treshe e Carter, 0-7, në mënyrë perfekte e nis duelin Sigal Prishtina. Ja, tani po shohim, Dekele Koton! Myers! Myers realizon përbirohet atje! Green, thellësi pasimi për Myers, i cili nuk realizon! Mirëpo, aty është Erion Kastrati! Donte Clark! Donte Clark, tentimi! Pikët janë pranuar do t'jetë edhe një gjuajtje e lirë për Donte Clark. Donte Clark. Carter për tre gjuan Carter! I saktë është! Zikor për tre gjuan, i saktë është Zikor. Michael Green, Donte Clark. Krijon vetes hapësirë, realizon me gabim personal. Michael Green, Mikaile Tmusic! Tre pikësh nga Tmusic! Olin Carter nga pozita qendrore atje gjuan duke shënuar 9 pikë të tij e në anën tjetër gjuajtja me sirenë nuk pati pikë. Humb topin Donte Clark. Nuk shikon fare për bashkëlojtar të mirë. Bllokadë e Kapitit. Mirëpo, pati ndërhyrje të palejueshme. Si nuk ka realizuar me tabelë në anën tjetër kundërsulm Donte Clark. Me ngulitje e përfundon dalje të shpejt përpara. 17-25 rezultati. Në çerek të dytë, Drilon Ailizi nga pozita qendrore! Tre pikësh nga Drilon Ailizi! Koton për Ailizin. Pasimi shumë i mirë është për Michael Myers! Shënim me gabim personal! 5 pikë të qendrës Mitrovicase! 22-27, 6 minuta e 40. Zikor. Zikor provon edhe njëherë i saktë është. Dekele Koton. Ja kjo gjuajtje Myers i saktë është. Jordan Davis dyshohet, provon dhe i saktë është. Jordan Davis e kërkon hapësirën, provon edhe njëherë i saktë. Për gjuajtur nga distanca Myers për Drilon Hajrizi! 10 pikë nga Drilon Hajrizi, lojtari i parë me pikë dyshifrore tek Trepça. 34-33 e përsipër një pike. Kanë vendasit. Michael Green, tentimi me tabelë, shënon me sirenë. Medalje Janjeva, super asistim në thellësi për Fisnik Rugovën. Colin Carter provon nga distanca, treshe e Carter. 14 pikë ka shënuar më i lartë në kërcim, Mahal Pashic, Donte Clark, arrin që pranoi pasimin për të realizuar. Cole Green, tek edhe Cotton, tenton me Siren, arrin që të realizoj e pabesueshme. Semi Hunter, Mikaile Tmusic! Që e dytë për të, Mohamed Ali Janjeva! Carter, zitar për Donte Clark! Michael Green, pasimi mjaft i mirë atje, çfarë asistimi për Dardan Kapitin, e cili shënon me gabim personal. Janë pikët e para të Kapitit në këtë përballje. Në kohë është përpjekja e Lek Ndrejajt për të ndalur Kapitin. Edhe një e lirë për reprezentuesin kosovar. Kapiti fantastik në mbrojtje. Pasimi për Erion Kastratit, çfarë bllokade! Ka Jordan Davis. Ment. Pasimi për Daniel Lek Ndrejajn, i cili provon anën e kundërt, nuk arrin që të realizoj bllokon ndaj tij. Topi është i Kapitit. Prishtina edhe tek Sigal Prishtina, Janjeva e Shosha janë lojë. 58, 56. Mikaile Tmusic! 61, 56. Tmusic. Tek edhe Cotton edhe njëherë. Trepça shënon nga distanca me tek edhe Cotton, i cili është në kuotën e 11 pikëve. Treshja e dytë e tij. 64 me 57 rezultati 5 minuta e 35 sekonda lojë mbetur. Ambienti fantastik në Minatori të nderuar shikues. Komplet salla është Malbashic. Malbashic arrin që të shënojë çerek të fundit. Donte Clark i vëmendshëm merr topin Donte Clark. Ngulitje e tij. 66 me 61. 4 pikë eksprese të realizuar nga mysafirët. Donte Clark. Fisnik Rugova, Fisnik Rugova nga distanca, s'ka shënim. Topi është i Merut Junior. Nuk butet Hajrizi. Dredon Hajrizi dhe këtu përfundon gjithçka të nderuar shikues. Trepça e fiton përballjen e tretë të serisë gjysmëfinale ndaj Sikal Prishtinës.